Cili është personi më i famshëm që e ke në phone book, në listën e telefonit? Grun. Grun e kom. Nuk të pyta prej kujtut është ma shumë. Ke përgjigje diplomatike. Unë tash, cili është personi më i famshëm? Tash e kuptoj. Zoja. U shkrim. Ok, përgjigja ishte interesante. Çka mendon se ndodh me ne kur vdesim? Unë besoj shumë Zot, edhe mendoj që ekziston edhe xheneti edhe xhenemi. Kështu që çka i mendoj vetes, i mendoj edhe tjerëve. Kam qef që inshallah ton shkojmë xhenet. Edhe përjetojmë kënaqësinë më të madhe që flitet që është xheneti Firdevs. Nëse nuk do të ekzistonte seksi, a do të ekzistonte dashuria? Mendoj që dashuria është mbi gjitha, po në dashuri ka gjithçka. Mendoj që është një lum i gjatë që i përfshin të mirën e të keqen, ndoshta vjen edhe deri te ajo që përmendet i ditë seksi. Okej, okay, faleminderit shumë. Përgjigje diplomatike. Aroma jote e preferuar? Aroma jeme preferuar, nuk po flas për parfuma për kësi gjonave, se s'kem nevojnë, ndoshta. Aroma ma e preferuar jam jashtë kurteqili deri në shpiset Imrana. Oh. Ma kënë shpirti. Ku mendon se shkon një mendim kur harrohet? Me dhe që paloset dikon në kujtime, edhe me kohën ose me naj sekuenë që të vjenë dheri të ajo, shfaqet prapë. Nuk besa që hup ose shkon t'i kaljarë. Aty e ki. Më do që aty t'i kunjet. Për qëfar do t'ju kërkoje falje prindrëve? Prindrëve, ju kësha kërku falje, nështë se ja kom prish në herë, se me gjithë se i monu, gjithë monë më koni i mirë me ta, si që do thmi. Por në mosha të adoleshente, sëse në mosha caktume ma treja, ke mujtë me deviju ka pak ose me bona i që më smoni prindit mirë, jo t'kesh, absolut, po ma ato lojnë të rinisë si onë, ose të adoleshentës, për ato e kështë kërku falje. Por diçka tjetër nuk e besoj, me gjithë se prindit du të mi kërku falje ta na herë, se je në thmi i tyne, po mendoj që nese këmë bona e gabim, ju kërkoj falje gjithë mund. Qend apo macet? Macet. Macet? Po, macet se për arsuj se maca e pashton vetë vetën. Qendin du të me pashtru, po folim gjithmonë si shqiptarë, që jem kem qef kafsha më konë ma e paq, ma shtu, mendoj që maca është pak ma, edhe me fejt tonë, si musliman, që jemi lejot, ma shumë maca. Nëse s'ka bohën. Cili është mësimi më i mirë, që e ke marrë nga një marrëdhënie e cila nuk ka funksionu? Ndoshta, për momentin nuk e di që ka me thonë se nështë të kemë pasë dhe rastë të shumë. Nuk e di për momentin që ka me thonë rezull. Nuk kam dhe i përgjigje. Okej. Këtë do doje ta shihje në ëndër? Shë e ëndra? Po. Hororike apo kështu romantike? Ma shumë romantike. Ma shumë romantike. Nuk shona e ëndër. E këtë do doje ta shihje në ëndër? Ndë një person që të mungon? Nuk kam ashtu ndë një person që mungon. Ndë një person që të ndreqë ditën? Kësha pas që gjithë mund e po diçka pozitiv, nuk po të cekë në jemi nëse në diçka, veç a janë dërtë mirë që të bënë monit mirë dhe të nesërmen. Ato kësha pas që me po gjithë mund. Okej. Nëse do të dëgjoje vetëm një këngë, tani edhe gjithë jetën, cila do t'ishtë ajo këngë? Mas jem këngëtar, kësha pas dëshirë për shumë këngën time, që kom pas një këngë të punu me maheret, do shta një 7-8 vite. Konga quhet që dyja bora, është kongë shumë artistike, e punuar nga Ilir Beroni, e kom këndu une. Këtë kongë kësha dështë. Na e kujtojnë, se na e kujtojnë për audiencen? Që dyja bora bjen pandaj, ngriju ljumë e ngriju malë. Shtu paka shumë është. Okej. Pytja e fundit. Cilin numër jam duke e menduar unë tani?
23. 23? Nuk e kufizova numrin. Nga 1 deri në 10 është. 7. 7 po. Me vërtet? E shkrova, dëshmi se tani thuj jo.